Të dielën në emisionin Familia Ime do të flasim për venat dhe trajtimin e tyre. Përse shkaktohen venat e zgjeruara në këmbë? Si mund të parandalohen gjatë shtatzanisë? Si bëhet trajtimi i venave varikoze me metoda të fundit dhe të sofistikuara mjekësore? Për këto dhe shumë çka tjetër do të flasim në studio me Valbon Gashin, kirurg vaskular. Nëse flitet për ato se venat vetëm anën estetike e pengojnë, ato e pengojnë edhe anën e shëndetit. Drita Kabashi, ginekologe. Vetë faktori shtatzanis është një faktori cili se masisojere rizikon do shta një femen që të formohen në varikozat në sidomos në kambët. Ju presim të dielën në ora 10:50.